dhe nuk kompleksohen fare. Fare nga që thoni ju. Se me mëndjen tuaj, Shqipëria mbetej aty ku ishte. Por, faktet flasin. Dhe në 29 nëntor, hapet rruga Arbrit, do hapet rruga Arbrit 29 nëntor, që të kalojnë njerëzit me të vetmin problem që në qafën e Murrizit për shkak të përbërjes gjeologjike të tunelit, që ka krijuar vonesa të mirë dokumentuar, gjithë pjesa tjetër është gati. Dhe ja çfarë bën këtu lulzim partneriteti publik-privat. Nëse ajo që ndodhi me tunelin e Murrizit, dëgjo të mësosh në i gjë, lulzim. Që të vazhdoj, për atë rri këtu, vazhdojët, për ty për rri këtu. Dëgjo që fa ndodhi, lulzim, nëse do të ndodhte me tunelin e Murrizit, ajo që ndodhi me shfaqeni përbërje gjeologjiket papritur, dhe ajo do të ishte me buxhetin e shtetit, atëherë do të duhet të nxirim nga buxheti i shtetit një mal me lek të tjera. Siç keni nxjerrë ju dhe siç jemi detyruar të nxjerrim ne për ato tenderat pa projekte gjeologjike, pa projekte fare që keni bërë ju për të shkuar për të bërë foltore në tunelin e Elbasanit para zgjedhjeve. Bashkë me Llumin atje. A? Me Llumin që thua Llum sot ti. E ke qenë ti atje. Ty të nxori Llumi përpara atje. E tha, ja ku e kemi djalin tonë. E ti në majtë daullës atje. Edhe ku erdi puna, në basi i ratë daullës atje, bashkë me Llumin, si shtua ti, jo unë. U deshën sa e sa para për të vazhduar, për të marë me rëshqitjet e me lemerit e projektit. Apo me qukës që afloqën. Që e lat me disnivel ura nga një anë në tjetër 17 metra. Sikur kishit bërë trampolin për të kërcyer llumi nga lart poshtë, edhe të binte këtu. Këto janë projektet tuaja dhe kjo është koncepti juaj. Kurse me partnerin publik-privat ne s'kemi punë fare. I themi kompanisë të doli tuneli me atë përbërje gjeologjike është tek ti, nuk është tek ne. Nuk shtojmë ne para për atë punë. Kuptove? Dhe e rëndësishme është që me parat që përndryshe do duheshin vite akoma për të bërë gjitha bashkë e për të bërë rruga Arbrit, dakor? Ne thjesht do të paguajmë në vite atë kthimin e investimit për një rrugë që është gati atje. Me 29 nëntor, merë dhe deputetën e Dibërës me që e pyte për se e ke konsulente, edhe kaloni andej, po kujdes, se andej ka rruga, ka shumë foltore rrugës,